All, atemu, thotë që të kuptuat, kemi një haul të Temu të dyqani ime preferuar edhe kemi një të fituar special. Që të Tjetër, po veç. Ke bukuror që tu. Se të pak unë e kam bërë në bashkëpunim me këtë përandaj. Janë gjërat e ti edhe më mirë ti prezantoj vetë që ta ti prezantoj unë për ata. Filloj me pakon e pikë për karotën. E i nuk i të vare i rehatëm. I të skandaloz dhe me gjithë përrecja të ulet në një vend tjetër, kështu që mora një jastëk i calla të bëj punë. I sallot, nuk e di as vet. Ta nuk jam duke blerë tjetër. E dyta. E, gjatë të votër pashtë. Jore, këto ta erdhën gabimica. Tani unë nuk e di, o e të typa unë gabimica atë produktin, këto këput, a nuk e di se si funksionoi, se të Temu nuk bën në dhurata. Nuk betoj, atë një herë nuk më ka bërë. Edhe Pse to që të këto, jo, edhe numërin 36, ta tani unë këputat i dua një numër më të madh, të bukura janë, nuk është të ta vëdiqa, nuk ka ndonjë bukuri e madhe, po etmo, për dimër të bukura janë, po numër të ri do për tuaj. Do ndoshta ku ta editoj të video do ju bëj një foto të lapërsit, si është, me numër 05, i cila nuk e ka marrë të ndë herët. Prap.